Ndërsa në Shqipëri vijojnë protestat kundër investimit në zonën e Zvërnecit, delegacioni i Bashkimit Evropian ka dhënë një mesazh për mjedisin në vendin tonë. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, BE bën thirrje që institucionet të mbrojnë natyrën, sa janë ende në kohë. Mbi 49% e specieve të shpendëve në botë janë në pakësim, një sinjal i qartë se ekuilibri i ekosistemeve po vihet në provë. Shpendët janë thelbësore për natyrën, shpërndajnë fara, kontrollojnë insektet dhe ndihmojnë që ekosistemet të funksionojnë në mënyrë të shëndetshme. Por, humbja e habitateve dhe ndotja po i shtyjnë shumë specie drejt zhdukjes, duke bërë natyrën më të heshtur çdo ditë. Mbro habitatet natyrore përpara se qielli të mbetet pa këngë shpendësh, mbro natyrën sa je në kohë. Për Radia Europa e Lirë, Komisioni Evropian shpreh shqetësimin se projekti i planifikuar në zonën e mbrojtur Pish-Poronart mund të ketë ndikime mjedisore që bie në kundërshtim me procesin e negociatave të antarësimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian.